Jemi rikthyer në studio dashumiq, vazhdojmë të mbetemi në pjesën e dytë të emisionit Mirëmëngjes Shqipëri për të folur tashmë për një temë shumë interesante dhe një personazh akoma më interesant. Do të flasim sot për Gjosho Vasia, një nga artistët më të mirë shkodranë, i cili i ka dhënë shumë humorit shkodranë, gjithashtu bejtës shkodranë, por edhe në të njëjtën kohë edhe kompozimeve të tij humoristike. Një personazh i cili e vuajti shumë regjimin komunist për thënë të vërtetën, deri në mes të jetës së tij është përsekutuar, por edhe pse edhe pse ka vuajtur regjimin komunist, ai ka gjetur mundësi dhe kohën të ngrej kokën gjithmonë për të bërë më të mirë në artin shqiptar. Do të jemi sot. Do të shtoja këtu Florin Djes, do të shtoja këtu që është cilësuar si meteori i humorit shqiptar. Por nga ana tjetër është artist pa grada të marra nga institucionet shtetërore, por besoj që grada dhe titulli më i lartë që ka marrë ai është duart trokitja e publikut për gjithë humorin që ka sjell. Patjetër, patjetër. Do të jemi sot në studio pikërisht me vajzën e tij Angela Vasia. Mirëmëngjes dhe mirëserdhë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mund të tham vetëm, mund ta shtoj edhe i fjalë. Mund të tham Nadia Mirë. Patjetër. Ku kanë kuptim shkodranët pas Nadia Mirë. Përshëndes edhe Shkodrën, qytetin tim, po ju përshëndes ju, ju falenderoj jashtëzakonisht për këtë prezantim aq bukur. Kaq real, kaq interesant. Ne u munduam, zonja Vasia, që t'i japim pak të një pjesë të asaj. Ne kishim një programin me fjalët e juaja. Aq bukur keni. Fakti meriton për gjithë kontributin. Aq keni bukur fol. Që ai ka emocionuar jashtëzakonisht. Po, atë çfarë thatë ju, baba i përket. Ndërkohë Angela, sigurisht që ne mund të themi shumë për Gjosho Vasien, ama ndryshe tingëllojnë fjalët kur dalin nga goja e vajzës së tij. Unë më emocionohem gjithmonë kur flas për babën. Dhe më thanë edhe në intervista të tjera kur më ftojnë për babën Gjosho, gjithmonë tham atë që unë ishtoja dozën e dashnisë për babën. Dhe më thanë i dalë pak realitet. Baba i përket shumë degadave. Dhe më thanë, baba ishte ava internimit në kampin e Tepelenc, famë këtë qëtë Tepelenc, ku e din gjithë botnisht Gjosho. Rimkamjen e ti, atë voljen, atë dëshirën me e cëpara, atë afirmimin personal. Punin apë gjithmonë atë erancia dhe njerit. Ishte njëri tepër, shumë interesant, shumë i mirë, shumë pozitiv. Dhe me thanë se i largohëm pak artistit, po s'ke njëri. Edhe dalë gjithmonë që ishte njëri i mirë. Ma mena ishte dhe artist që ma mërbendje, gjithë koshe, mund të thonë dy fjallë. I ka pasur të gjitha, dhe me thanë, sportist, këngëtar, humorist. Sportist i snaltit, kampion. E hoqen, po, i hoqen medaljen se e panë nga ishte, internum. Në roj emin, po dhe me thanë, i ka historinat papame. Baba, artist, sportist, këngëtar, me bërë dhe të zanë, me danë skenë, me bërë, me në rru, një gjaj papa. Me gjitha të vështirësit nuk e kanë stopuar, që a ishtë kryoj, po ashtë të përqoj busqeshe të qytetarët, të publikum. Ishte alegria, qysh një së qoqote, ishte një vitalitet, ishte i lindon, zemra, ishte një gjahet papa. Ishte kjo pikërisht ajo veçantia që bënte ajo veçantia që bate, të përshëndetej edhe të mjetë më shumë. Kishte atë pozitivitetin që edhe tjetit mi dhanë atë të mirën, ku do që ishte. Thoshin kampin e të pelenc, më nalë njerëzit, ose më kanë nalë Angela, thote. Mos me papas Gjosho në atje në talë, se u qote matë gëzimi, oh, mërë Gjosho. Kishte, do duket sigur i dha një frym tjetër kampin e të pelenës me shkuarin atje, pra ishte i lindon. Do thonë nuk arse e bate për, jo, ishte i lindon. Sigurisht që ju përjetoni edhe një ndjenjë krenarie kur qytetarët i flasin për babin. Unë nuk me, unë kaloj rrugës, më mali njerëzit, nuk ka ma gëzit mal me lanë emën të mirë. Dhe më thanë të lesh emën të mirë, edhe nuk është baba. Po të nalin rrugës njerëzit, thojnë Angela, sa mirë, thotë, që më bjen mirë. Gjosho thotë, dhe më thanë, është ajo simpatia, i respekti, ajo dashnia e papame për babën. Dhe duket se shumë vonë ka marrë një nga meritat që i takon, duket sikur tashmë në Shkodër mban pikërisht një rrugë mban emrin e tij. Pra është minimumi që mund të bëjmë për këtë artist. Në gjë, bajnë pyetje shumë, thonë, po institucionet thotë për Gjoshën? Në gjë, i tham unë, mos më interesojnë institucionet. Përdesa është fëmia, përdesa është familja. Çi? Me mënë për Gjoshën, mu institucionin, bjen keq, nuk e kam. Unë, po, do të falenërë jashtë dhe zakonisht, këshidhin bashkek, bashkinë e Shkodrës, që me mënë për Gjoshën, se me ju thanë drejten, në katedralin në Shkodër, të kishë smave, mëra pa rrugës, ashtuit rruga Vasijeve, gjithë jetën, kush do që thënë, po shkojmë të rruga Vasijeve. Dhe këtë shpundo, unë e mora, edhe nga qytetartë, Angela, po si ka mundësi, pa qujtan rrugën, po bani maj diqka, në sekundë. E mora, e kaptova, e fola me një zotni Angel Qeka, historian shkodran, i mrekullueshëm, thot Angela Posi, kam hartin, u gjetë rruga Vasijeve, bana 2-3 kërkesa, u aprovu,
u aprovu edhe në bastë rrugës vasieve, u aprovu se ndoshtë ardhe edhe momenti me në rrugë Gjoshën. Po, si Gjoshë, ka dhe shumë artistat noi, ka dhe njështë, po, në këte moment po flasim për Gjoshën. Pa tjetër. Edhe u vu rrugë Gjoshë vasija. Mirë, ku flasim që është një merit, pa diskutim, një përshëndetje për gjithë kontributin. Absolutisht. Por, nga ana tjetër, nëse flasim pak për tituj, cilat janë tituj kryesor, po themi, pa, të i nga dënë, pa, nga zotnje i Bamir Topi, në 2009, njështër i madhë. Edhe krenaria qytetit, në 2010, edhe kaqë. Në fakt, këto do t'jenë në tituj që ju do t'i ruani kujtim, që janë nga vlera simbolike, por ama... Kujtimet më të bugura ju ajroni me babajnë tuaj sigurisht. Me babën tem son kam pas një lidhje shumë të fortë me babën Gjosha. Ashtu? Ky kancë edhe noshta, tham, nuk e di, flas për veti. I ngjas edhe babë Gjosha, me temperamentin e tij, me karakterin e tij si baba, si megjithë. Ishim simbiozë, domethënë, kombinoshim me sy. Me diçka. Ju jetoni prej vitesh në Itali, sigurisht keni jetuar. 32 vjet keni jetuar edhe me Gjoshën apo jo në Itali? Po, po. I kam tërhequn prindërit e mi. Un kam ikur përpara. Atëherë tërhoqa dhe prindët e mi. Na tregoni disa momentet bukura dhe të veçanta tuajat me babajnë. Me babën Gjosho. jam në të kisha madhe në Shkodër, dalë me babën Gjosho. Jemi gjallë vogël, po shumë simpatike. Edhe për kalon i fmi. Po i fmi, tepër, në kushtë e tepër. Baba e shef, po ty pas dhe bolecë për fmi, baba i thot, hojde më i zemër këtu. Po kushtë e më i zemër, i thot baba fmisë. Unë jam, për kuj tjeti, unë jam i nëndës parti, se ishte e shkollë të pime. Baba, në sekundë, i ha pasi këpud krytë sa tamë. Këte e kanë thonë shumë njërës, por unë kam kanë prezent me babën. Pa i fmi ishte, aqë, me ta këpud shpirët nëse vite, po ishte dhe shpirët njës afrëndesh, po ja ki, ja pasi këpud krytë sa tamë. Një personaj i buron humori. Në sekundë, unë lodhen, po qa u banë, dhe me thonë, yeah, baba ishte i improvizote, po bejten, një gjojnë papame, në sekundë. E ishte pjesë e jetës ti, jetë po pjesë temi. Papa, nuk impostoj vetëm në skenë dhe vetëm për publikë. I gjithanshëm. Sigurisht si që ju, Angele, nuk zgjodhe që të bëshit artiste, apo jo? Atëherë, unë të e po që babën e kanë, baba kishtë atë të vetën, bukur në thotin, në qesin për deret, po në hi për i pegjeres, që sa bukur. Po në kurs babën slanë me e të spara, absolutisht baba ka qa, baba ka hap, Heisbergën me matë forcen e ti malore. Po qëfar, absolutisht. Unë, palëm dhe është, që shkova në Itali, edhe i tha Zhvedi, do të studioj. Do të studioj. Mora, bëna studim, sot për nëjë për vete. Dhe për qëfar studioj? Unë jam podologa, studioj kamen. Një mrekulli, refleksologji plantare, me studiu kamen edhe me ju diftu qëfar probleme shkeni. Seriozisht? Një meravilje. Shpesherë ne kemi cituar, apo kemi menduar se mund tjetë një legend urbane, apo një mit. Absolutamente. Gjdo pjesë e kam sposh, ka të bëj me organet. Ashtë një mrekulli. Unë me këtë merem të gadi 30 vjetë, jam shumë mirë, punoj, jam rahat, jam shumë mirë në Trieste, knaqem edhe kur vinë Shqipë një ziskotote, për baza jeme është atje dhe shumë, shumë një përnojnë. Dhe më thamë, nuk kam marë rrugën, kam kënoj bukur, kënoj se kam kënoj gjithmonë me babën Gjoshë, kënoj te për kam i za. Dhe më thamë, kjo mëllet në familje. Dhe pa diskutim, kur thoni që këndoni, pa tjetër që luani dhe në kitarë, nuk do të imaginoja dhe të? Pak. Pak fare. Pak ko, po i kam dy kitarët e babë Gjoshë, dhërume në shpi. Mi flasim pak për profesionin tuaj, shumë interesantë, se jo, ndoshta edhe teleshikuesit duan të dinë diçka edhe më tepër. Ne tham që ju e tha që shpota e këmbës të regon, po thuaj se pjesën tjetër të organeve. Po si lidhet kjo? Ka një lidhje nervore, po themi që? Absolutamente. Ta në trupi ka të bëj me, se shpota këmbës është shumë e rëndësishme. Çdo pjesë që ne diftojmë këmbën, ajo është pika, zemra, mëlqia, fegato, ajo, syni. Veshi. Pra që ngemi lodhur kotë ne, nëse në dhëmë diçka këtu, apo aty, mjaton që bëjmë një... Hapni, ju janë libra, ashtë edhe mapa, harta, edhe ju dhëtë korespondoni dhimin tuj me hartën. Ju diftën numrin edhe ju diftën ku e keni problemin. Dhe si kurohet, ju kurohet me antë masajëve që mund të bëjtë shkutës këmbës? Masajët, manipulacione, let, me dolqec, amelci, let, ashtë një kryvepër. Ashtë një gjanë të i për interesantë. Dhe kam të gjuar që është me seancët të dedikuara, pra rezultatet sigurisht që nuk janë të me njëheshën, por janë të garantuara pas një sërë seancët. Shumë lejtë, shumë njëherë njavë,
se nuk është shumë impenjat. Keni menduar të ktheheni këtu ndonjëherë, Angela? Do më thënë të investoni gjithë dijet tuaja që keni marrë në Itali dhe pikërisht t'ja dedikoni refleksologjisë? Jo, nuk mund të thëmë kur jo, sa është vëndi jem. Absolutamente. Kush e din? Kur më stuaj, ja? Maj dire, maj. Megjithatë, nëse flasim edhe për shputën e dorës, nëse flasim për shputën e kamës, aty është tjetër gjë, aty është fati. Aty është fati. Aty është tjetër gjë. Ne kemi filluar të mos jemi kështu, mos besojmë shumë tani tek parashikimet e horoskopit, thamë. Na, horoskopat ja. Në horoskopin vjen keq. Na. Përndej sa ekziston një zot, nuk ka horoskop. E qartë, e qartë. Se cili është i lirë të besoj? Unë jam e, edhe unë kam filluar mos e besojmë horoskopin. Jo, më vjen, jam, më ulë për të horoskop, vjen. Me gjitha të, po, duket se keni një parë të drejtë, keni një lidhje humori edhe një shije shumë. Unë jam në shkode me shoqet e mi, vjen alegria, vjen Angela. Kjo është me gënë, vasijesh, kam pas gjyshen teme, babën e nanën e gjoshës. Është karakteristike e shkodranve në fakte? Është familjes, karakteristike familjes. Kjo është unë, vasijesh. Edhe kam edhe mamën që i ban pjesë, do të përshënos edhe mamën teme, që është një pjesë e madhe, dhe më thonë është paterica gjoshës, pa gjoshja, pa berinën. Unë vinë nga familjë, unë mamën, unë jam edhe vajzë kacelje, Tirance. Unë jam edhe vajzë, unë jam mes kacelqë. Unë familje fisnike, Tirance, e mirë, familje me taban, familje me baza, me kulturë, me fisnikri, gjyshin temë, jo nusë kacelje, ne kanë përshkatu. 22 intelektualit. Gjoja për bombën sovjetike, një farse sistemit, po që i familje shkojnë në degrado totale. Dhe me thonë, Dalestele, Restale, prej qendrës Tiranës, ku është familje këtë celi, palati mëllë, të që është në internim. Aty Gjoshe u njofë me Berinën, është një lidhje fantastike kjo, njofja Berina me Gjoshen, se e mu miku Agja, dhe Zvasien, Kanada ku gjinë dhe cëtë, edhe babën në internune. U internu dhe Berina. Dhe janë njohur në kampin e përqendrimit. Janë njohur në kampin e përqendrimit të Tepelencë. Një histori për të bërë film. Është një gjanë brividi për qafje. Angela, ne të falenderojmë shumë gjithë me ne sot. Falni shumë që mos ta ruan kujtime kaq të bukur apo. Ju falenderoj zakonisht për këtë intervistë kaq të bukur edhe ju falenderoj, nuk kam çfarë të them tjetër. Faleminderit edhe ju, edhe për emocionet që ndat me ne. Ju falenderoj shumë, faleminderit. Mirë, të nderuar shikues, ne do të vijojmë më tej me të tjera informacione në këtë program. Ne dimë tashmë që kemi kthyer në traditë informacione të mbartura për gjithë qytetarët që vijnë nga Elbenia. Tani do të ndjekim një material ku pikërisht bëhet fjale edhe për drejtuesit e mjeteve. Ndjekim.